Universiteti Vitrina. Tregoje veten. Mirë, kjo është ora e parë që bëjmë bashkë. Këtë lëndë. Lënda quhet psikopedagogji. Dy janë shqyqë kryesore që të trajtojmë bashkë sot këtë lëndë. Do rikthehem prapë. Thjesht të shërbyer pak më mirë edhe masterit të psikologjisë edhe atyre trajtimit. Dakor? Te kam filluar leksionin e 10 veta, ne po përpunojmë me gjithë. Dy janë çështje kryesore që do studojmë sot bashkë klasën e bashkë. Çështja e parë, objekti i psikologjisë pedagogjike, psikopedagogjisë. Do të thotë, nëse merret, çfarë studion psikopedagogjia? Çështja e dytë, procesi i njohjes dhe të mësuarit. Procesi i njohjes dhe të mësuarit. Si dy dukuri të lidhura në mënyrë të pazgjidhshme njëra me tjetrën. Në vazhdim, do të flasim diçka për raportin mes të mësuarit dhe zhvillimit psikologjik të fëmijës. Fillojmë me çështjen e parë, natyrisht shkurt, për arsye të kohës. Gjatë kryesore. Psikopedagogjia, ndryshe, quhet, mund të marrë me shënim kohë s'kemi, ma dhe religioni, dhe mund, shumë dhe unë. Psikopedagogjia, ndryshe quhet psikologjia pedagogjike, ose psikologjia e të mësuarit. Unë kam si ta quhet gjithmonë psikologjia e të mësuarit. Është ide e relativisht e re, është një pikë kontakti mes pedagogjisë dhe psikologjisë. Një pikë kontakti mes psikologjisë dhe pedagogjisë. Pra ne quhet psikologjia e të mësuarit. Nuk ka asnjë sukses në shkollë. Nuk garantohet asnjë sukses në punën e mësuesit. Në qoftë se nuk njihet mirë veçoritë psikike të fëmijëve, të nxënësve që kemi përpara, në qoftë se nuk njihet mirë stadiet kryesore moshore, grup moshat kryesore, problemet e zhvillimit të tyre psikologjik, suksesi nuk garantohet asnjëherë, dhe ne rrezikojmë, të nderuar kolegët e mi, ne rrezikojmë të dështojmë gjithmonë, nëse nuk njohim dhe nuk marrim në konsiderat bazat psikologjike. Pra miq, baza psikologjike është ndërtuar sistemi arsimor. Cikli ku punojmë, nëntëvjeçari, cikli urtë, nëntëvjeçar, i mesëm, i lartë. Në qoftë se nuk marrim në konsiderat, miq, baza psikologjike ndërtohen tekstet e programeve mësimore me të cilat ne punojmë. Dhe as më tepër, ne nuk do të garantojmë asnjë sukses. Në qoftë se nuk i marrim në konsiderat raportin mes zhvillimit psikologjik ose në zhvillimin mendor, me zhvillimin real të fëmijës ose zhvillimin kronologjik. Në ato raste, kur nuk ka përputhje me zhvillimit psikologjik dhe zhvillimit kronologjik, moshës reale, ndodh dukuria e mos përvetësimit të koncepteve, nocioneve, ligjive kryesore, ku ne synojmë dhe duhet të synojmë gjithmonë së bashku. Pasi tekstet e programet kanë shumë gjëra dytësore. Dhe mësuesi i kujdesshëm, ai që ka sukses gjithmonë përqendrohet në gjërat më kryesore, në konceptet më të domosdoshme, në algoritmat të nocionet të kategorive gramatikore që janë të domosdoshme për të mësuar nga fëmijët. Në këtë kuptim, psikologjia pedagogjike përpiqet
si degë e psikologjisë, përpiqet të jap zgjidhje. Të jap zgjidhje gjithmonë disa trajtimeve teorike dhe parimeve praktike që lidhet me këtë raport me zhvillimin psikologjik nga njëra anë, niveli zhvillim psikologjik, dhe nga ana tjetër moshës së fëmijës. Shkurtimisht, objekti i psikologjisë përmbledhet në 3 elementë kryesor. Pra objekti i psikologjisë pedagogjike, është degë e re e thashë e psikologjisë, shumë e domosdoshme, përmbledhet në 3 elementë kryesor. Elementi i parë. Psikologjia pedagogjike studion stadin e nivelit të zhvillimit psikik të fëmijës. Veçoritë psikologjike të tyre në moshat e grup moshat të ndryshme. Pra veçoritë e zhvillimit psikologjik të tyre në moshat e grup moshat të tyre. Parë. E dyta, ta si ishin orë parë, një shumë një, e dyta, psikologjia pedagogjike si degë e re shënon bazat psikologjike të procesit të mësuarit. Dhe kur themi proceset të mësuarit, kemi parasysh 2 gjëra. Merret në studim me baza e psikologjike të mësuarit. Dhe kur themi të mësuarit, kemi parasysh 2 palë. Kush janë? Nxënësit e mësuesit. Kemi parasysh 2 elemente. Procesin e kujt? E mësimdhënies, apo jo? Mësimdhënies, edhe mësimdhënies. Mësuesi i mirë është ai që gjërat më të vështira ja bën gjërat më të lehta nxënës dhe studentëve. Mësues në nivelin e tij shumë të ulët është ai që gjërat e lehta i komplikon. Dhe rrit shkallën e vështirësisë për nxënësit, për studentët, për çdo të tjerë. Ky është objekti i dytë i psikologjisë. Baza e psikologjisë. Dhe objekti i tretë. Po aq i rëndësishëm sa 3 elementë të tjerë. Elementi i tretë, psikopedagogjia. Ose psikologjia pedagogjike. Ose psikologjia të mësuarit që unë kam qejf, kështu ta quaj gjithmonë. Psikologjia të mësuarit. Studion ligjet, ligjësitë kryesore, mbi të cilët ndërtohet i tërë procesi mësimor edukativ i shkollës. Ta konkretizojmë me një shembull shumë praktik nga shkolla jetër e përditshme për ata që punojnë në shkollë. Pra idenë e këtij objektit që ka psikopedagogjia, ta konkretizojmë me shembull. Edhe një herë, elementi i tretë, psikopedagogjia merret ose studion ligjet dhe ligjësitë kryesore me të cilat ndërtohet procesi mësimor dhe edukativ. Ta konkretizojmë një shembull nga jeta në shkollë, nga jeta e përditshme në shkollë. Ata që punojnë në shkollë mund t'japin shembull të tjerë, ata që nuk punojnë në shkollë do t'i mësojnë shkallë dhe jam i bindur se do ta implikojnë në jetën e përditshme. Çfarë do të ndodhte? Pyetja është rreth, çfarë do të ndodhte? Nëse unë si mësues. Do të ndoshe për para nxënësit në klasës 4. Klasës parë, klasës parë dhe 2. Një metodë mësimi që nuk e përket atij nivelit zhvillimit mendor, psikologjik, fizik.